Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë të lajmeve të zgjeruara. Do të ndalemi në situatën politike në Kosovë, por edhe në marrëdhënien e saj me Serbinë. Ndalemi tek Leon Hartwell, studiues në London School of Economics në Britaninë e Madhe, i cili ka thënë se perëndimore duhet të rishqyrtojnë marrëdhëniet mes tyre me presidentin serb Aleksandar Vučić, instiktet politike të cilit janë farkëtuar nga ish udhëheqësi jugoslav Slobodan Milošević, përgjegjës për krimet e luftës dhe për genocidin në Kosovë dhe në Bosnjë-Hercegovinë. Ai gjithashtu shpëtoi pasojave pasi shërbeu si ministri i propagandës së Miloševićit gjatë luftës së Kosovës, një konflikt që përfundoi me mbi 13.000 vdekje dhe shpërngulje të mbi 1.2 milion shqiptarëve të Kosovës. Imagjinoni një moment sikur Goebbels të ishte bërë kancelari i Gjermanisë pas luftës së dytë botërore, në një fasadë liberale, ka theksuar ai. Për kushtimi i Vučićit ndaj të vërtetës dhe llogaridhënies përbën një precedent të rrezikshëm. Prandaj përqafimi i të vërtetës për mizoritë të kaluarës nuk është vetëm një imperativ moral, por dhe një hap praktik drejt sigurimit të një të ardhme më të qëndrueshme dhe paqësore për Ballkanin Perëndimor, ka potencuar Hartwell në një artikull autorial. Pavarësisht trashëgimisë së erë gjatë luftrave jugoslave dhe rolit të Vučić në nxitjen e urrëties dhe tensioneve në rajon, ka shtuar ndër të tjerë ai. Presidenti aktual serb vazhdon të portretizohet nga Bashkësia Organizuar Perëndimore si një forcë demokratike stabilizuese. Për më tepër ka indikacione të forta se regjimi i Vučićit mbështeti sulmin terrorist në Banjsk të Zveçanit, në pjesën veriore të Kosovës, një incident i rrezikshëm që kërcënoi të përshkallëzoi në një konflikt më të gjerë rajonal. Autorët gjithashtu nuk janë mbajtur përgjegjës për veprat e tyre. Në vend të kësaj, terroristët e Banjskës u glorifikuan përsëri në Serbi, ka kujtuar Hartwell.